Para banorëve të komunës Vasilev, kryetari i VMRO të Vëmënes, Nikola Gurevski, premtoi mbështetje për buqit në kooperativa me mbulimin e 70-100% të shpenzimeve nga i gjithë projekti investues. Gjithashtu ai paralajmëroi kamata të voliqme për kredi për buqësinë përmes Makedonska Bankës për të mbështetur zhvillimin e buqësisë. Mbështetja përmes subvencioneve do të vazhdojë edhe në 4 vitet e ardhshme, potencoi Nikola Gurevski. Në 4 vitet e ardhshme, në platformën tonë janë paraparë 600 milion euro për subvencione, së paku nga 150 milion euro në vit. Një pjesë e këtyre mjeteve janë për zhvillim rural dhe projekte në buqësi. Planifikojmë të vazhdojmë mbështetjen e fuqishme për fshatrat e Maqedonisë dhe buqësinë në vend. Bartësi i listës së Njësisë së Tretë Zgjedhore nga Koalicioni për Maqedoninë më të Mirë, i uthequr nga VMRO DPM-ja Ilija Dimovski, në konferencën për shtyp në Koçan promovoi dy masa nga platforma e koalicionit, të cilat kanë të bëjnë me punësimin. Ai theksoi se projekti Maqedonia punson 2 vazhdon ende të realizohet. Unë jam gradin në Republikën Maqedonisë ku është të se rreshat dhe i formalizira... Ata qytetarë që do të formalizojnë bizneset e tyre të buqësis, do të fitojnë nga 7.000 euro kredi nga qeveria në periudhë prej një viti pa kamat, ndërsa atë do të mund të kthejmë për 7 vjetë, për çdo punësim do të fitojnë nga 4.000 euro, gjegjesisht 63.000 euro nëse punsojnë deri në 15 persona. Në kuadër të programit të quajtur realisht, është paraparë edhe rritja e pensionit. Sipas këtij programi, pensioni dhjetori do të rritet për 5%, ndërsa në 4 vitet e ardhshme pritet rritje deri në 10.25%.